Kryeministri Albin Kurti pritet të martë në takim komandanten e misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR, Oskan Ultash, me të cilin diskutuan për hapje në urës kryesore mbi lumin Ibër në Mitrovicë. Në njoftimin e lëshuar nga zyra e kryeministrit, thuhet se Kurti e ka njoftuar komandantin e KFOR-it mbi punën e përgjithshme që po zhvillohet në urë dhe rezultatet paraprake të qëndrueshmërisë urës. Ndërtemat qëndrore ishte hapja urës kryesore mbi Ibër në Mitrovicë si një gjë e drejtë, e nevojshme dhe e dobishme. Kryeministri Kurti njoftoi komandantin e KFOR-it mbi punën e përgjithshme që po zhvillohet në urën kryesore mbi lumin Ibër. Thuhet ndër të tjera në njoftim, mëtej bëhet e ditur se Kurti është shprehur i bindur se liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit, paqja dhe siguria janë të gjitha të mundura bashkë dhe të duhura. Në këtë takim thuhet se gjithashtu diskutua dhe rreth ballafaqimit me zjarret në këto ditë të nxehta vere dhe ndihmës që KFOR-i do të mund të ofronte në shuarjen e tyre që nisën me fusha arritën maleve. Vetëm një ditë më parë KFOR-i ka thënë se çdo veprim në lidhje me hapjen e urës mbi lumin Ibër duhet të merret në kuadër të dialogut në Bruksel.